Mirë shikues ndëruar, do të zhvendosemi në hapësirën e intervistës, do të diskutojmë fakt për vizitën e nesërme të ministrit të jashtëm grek Nikos Dendias, i cili vjen në Tiranë me një agjend të gjerë. Kam në lidhje drejt për drejt me Skype zotin Tritan Sheu, me cilin do të bisedojmë. Zoti Sheu, të përshëndes, faleminderit që gjete kohën. Përshëndetje juve. Sikur se thash, është një vizit e rëndësishme e krye diplomatit grek ditën e nesërme. Çfarë të presim prej saj, kur dihet që ka çështje madhore që duhen zgjidhur mes dy vendeve? Padyshim është një vizit e rëndësishme, është një hap i rëndësishëm i sije nga pala greke drejt Shqipërisë. Është një vizit e rëndësishme sepse është vizita e parë e ministrit jashtëm të qeverisë së Mitsotakisit, një qeveri europeiste, një qeveri konservatore qendrës së djathtë, një qeveri e cila realisht është për forcimin e bashkimit evropian, të integrimit të rajonit, të integrimit Shqipërisë, për forcimin e NATO-s. Pra, realisht, unë e konsideroj një vizit të rëndësishme, veçanërisht në një mbas një periude shumë të gjatë, 8 vjeçare gati, të marrëdhënieve as pak korrekte dhe të mira midis Shqipërisë dhe Greqisë, si pasoj e shkatrimit që bë këtyre marrëdhënieve me qëllim nga kryeministri sotëm dhe ministri jashtëm Rama, që në vitin 2013 dhe në vazhdimësi, duke mos arritur asnjëherë të rivendosin këto marrëdhënie, por duke tentuar gjithmonë të përdorin si një fasadë, apo duke dashur gjithmonë vetëm të fitoj kohë dhe të shty periudhat. Pra, mbas një periudhe mjaft të mirë të marrëdhënieve konstruktive midis Shqipërisë dhe Greqisë deri në 2013, ato fatkeqësisht u shkatruan. Qëllimisht i ka pranuar vetë kryeministri Rama, gjë e cila është mjaft negative për Shqipërinë, për rajonin, për integrimin, për shumë elemente. Përse thoni u shkatruan, zoti Sheu, çfarë e kulmoi këtë sjellje sipas jush qeverisë? U shkatruan në të gjitha planet, po shikosh nivelin e raporteve tona përfshi këtu dhe edhe në erë të marrëveshjes për kufi detar të miratuar në 2009 nga qeveria Berisha, e cila u anatemua dhe u krijoi një histeri për shkatrimin e saj. Dhe pasaj kjo u paspasua pasaj me një qëndrime absurde, deri me fjalore absurde ndaj Greqisë, një vendi mik që ka qenë gjithmonë një partner. Zoti Sheu, besoni ende se ka qenë një marrëveshje e drejtë ajo e vitit 2009? Absolutisht, ajo ka qenë një marrëveshje shumë korrekte dhe koha e tregoi që ka qenë një marrëveshje korrekte ku të dyja palët morën më të mirën e mundshme. Patyshim marrëveshje gjithmonë marrëveshje dhe të dyja palët do bëjnë lëshimet e tyre, por të dyja palët mund të them se morën më të mirën e mundshme. Dhe koha pikërisht zhvillimet e sotme tregoi që ajo ka qenë marrëveshja më e mirë, më e favorshme që mund të arrinte Shqipëria, një marrëveshje e cila ishte brenda parimeve dhe principeve ndërkombëtare, e cila në mënyrën të qëllimshme u shkatrua pikërisht për si fillimi i tensionit midis Shqipërisë dhe Greqisë, apo dhe për arsye tjera që janë akoma dhe më të thella dhe lidhen dhe me faktorë të tjerë që kanë detyruar Ramën të bëjë ato veprime. Gjithsesi, duhet ta pranojmë vendimin e gjykatës kushtetuese, zoti Sheu? Padyshim, vendimi i gjykatës kushtetuese do pranohet, po asnjësi s'mund të ndaloj të bëjmë komentet tona dhe të japim vlerësimet tona. Aq më shumë që ai vendimi ishte më shumë për formën e marrëveshjes, dhe në elementet ku futën thërësi, për mendimin tim ishin absolutisht në një trysni, në një presion, në një histeri të krijuar nga Rama dhe Rilinde në atë periud, që hodhën një erë një marrëveshje shumë të favorshme, si për Shqipërinë, si për Greqinë dhe si për rajonin. Dhe jeni të bindur që marrëveshje tjetër në ato nivele favorshme për ne nuk do të mund të realizohet. Tash më ngel vetëm një rrugë, unë e them qartësisht, ngel vetëm një rrugë të cilën edhe në kryeni Samara, basi o nere e marveshe e pranoj, është dërgimi i qështjes në gjykatën e Hagës, në mirë kuptimin dhe dy vëndeve, për të dënë verdiktin final, pasaj të panushëm kresish nga neve. Por të një të binur se me hedhe nere se marveshe u një shansi mirë, dhe do ishin shumë vitet fituar në marrëdhënë Shqipëri-Greqi dhe në normalizimin e marrëdhënë. Beson se do të zgjidhet me një palë të tretë çështja? Mendoj se vetëm një rrugë tashmë ajo është, qoftë për komplekset që janë krijuar, komplikacionet që janë krijuar, qoftë për mënyrat e akuzave, mënyrën si u ndërmerr ajo marrëveshje e pozitive. Pra, të gjitha këto gjëra tashmë mendoj se çojnë tek ai mendim që kishte Berisha në atë periudhë, por që u përkradhen nga Samaraja, që ngjelte vetëm gjykata ndërkombëtare e Hagës, si në mirëkuptim të pranonte
të zgjidhet atë çështje dhe të dy palët ta panonin pasaj zgjidhjen e saj. Mm-hmm. Unë nuk shoh rrugë tjetër, realisht si ish ministër i jashtëm, si njëri që deri diku e njeh politikën e jashtme, do të them dhe politikën ndërsi, unë nuk shoh rrugë tjetër sot, dashë vetëm rrugë që kam ngelur. Pra të gjitha të tjera tashmë dhe thirrjet e Ramës dhe kapitullimi i sotëm i Ramës mbasi bëri ditë për disa vite rolin e cupit në Greqisë, tregoi të fortë në mënyrë absurde. Dhe tani po bën rolin e kapitullantit, nuk mund ta zgjidhin më të çështën. Ka edhe një ngërsh të tillë që unë mendoj që do duhet vetëm një gjykata ndërkombëtare e Hagës me kuptim ta zgjidhë, sepse humb shans i madh. Humb rast i madh dhe humb i qëllimshëm nga ky kryeministër. Zoti Sheu, sa serioze e pat përpjekjen e ish-ministrit Bushati, ai pretendonte se kishte arritur një ujdi për një marrëveshje që ishte disi më mirë se ajo e vitit 2009. Keni patur mundësi të shihni ato pak detaje që kanë dalë në media dhe si e gjykoni përpjekjen e tij? Pashë në atë periudhë, këngë, valle, ca orkestra, po nuk mendoj se marrëdhëniet politike midis vendeve ndosen me këngë dhe valle. Unë nuk mendoj se marrëveshje të tilla të mëdha zgjidhen me këngë dhe valle, as me dreka dhe darka. Unë mendoj se zgjidhen me bisedime serioze, me i paraqitje interesave të palshme, dhe diskutimi mbi bazën reciproke, mbi bazën e interesave dhe një kuptim reciprok që është fjalë mbi dy partnerëve strategjik, që është Greqia dhe Shqipëria, shumë të rëndësishëm. Absolutisht. Pra, unë mendoj se nuk zgjidhen në atë mënyrë. Ajo ishte një farsë për mendimin tim. Ajo ishte një formë kapitullimi e qeverisë Rama me këngë dhe me valle për të fshehur dështi, për të fshehur agresionin e parë që pati ndaj Greqisë disa vite më parë dhe shkatrimin e marrëdhënieve Shqipëri-Greqi. Por, e them gjithmonë, jo e sinqertë dhe ajo nuk ishte, absolut nuk ishte e sinqertë, dhe ajo ishte thjesht në një lëvizje kapitullante për kaluar momentin. Unë nuk mendoj se politika jashtme mund vendosen me këtë mënyrë, nuk mendoj se besueshmëria mund vendosen në këtë mënyrë, unë nuk mendoj se serioziteti i një vendi mund vendoset në këtë mënyrë. Unë kam të tjera parime në ndërtimin e marrëdhënieve midis vendeve, inkluziv dhe Greqia dhe partneritetit me ta. Në kreq, nga vizita e nesërme, çfarë mund të presim në këto kushte, kur ne jemi pritur në fakt edhe për një përgjigje, për një datë nga Bashkimi Evropian, për mbajtjen e konferencës së parë ndërqeveritare. Beson se do të jetë Athina zyrtare mbështetëse në këtë aspekt, mund të vi me kushte të caktuara? Tash unë bëj disa pyetje që do të përgjigjem një nga një. Përpari, unë kam shumë pozitive këtë vizitë, absolutisht. Është një vizitë me dy vendeve partnere, është një vizitë shumë e rëndësishme e ministrit të jashtëm grek, të ministrit një qeverie europeiste, thellësisht europeiste, siç është qeveria e kryeministrit Mitsotakis. Është shumë e rëndësishme. Është e rëndësishme në planin e imazhit, në planin e mesazhit që jep, në planin e asaj që do të fillohen të shkrihen akut e ngrira artificialisht në Rama prej vitit 2013 midis Shqipërisë dhe Greqisë. Ministri i jashtëm grek është një personalitet i shquar dhe absolutisht në konsekuencë të rëndësishme. Por nga ana tjetër, realisht unë nuk pres gjë. Unë nuk pres që të realizohen të ketë realizime dhe arritje konkrete të mëdhaja, plas, pa dyshim gjëra të tjera mund të ketë, por elemente thelpsore nga kjo vizitë. Sepse një qeveri nike, si është qeveria Rama, e cila për 7 vjet e gjysëm rresht, ka shkatruar marrëdhënien me Greqinë, ka cënuar marrëdhënien me Greqinë, në mënyrë të krejtësisht të qëllimshme, nuk mund t'i rivendosi ato në 6 muajt e fundit. Absolutisht, jeni të bindur. Dhe as mund të bëj hapa të rëndësishëm në marrëdhënien me Greqinë edhe me rajonin tërësi në 6 muajt e fundit të saj. Një qeveri nike tash i ka bërë detyrë vetëm të mbledhë dosjet, të mbledhë çantat, të bëhet gati të ikë nga zyrat, dhe padyshim është qeveria e re demokratike që do të vi mbas zgjedhjeve 25 prillit, e cila do të vazhdojë ecim në rrugën e qeverisë deri në 2013 për forcimin e marrëdhënies me Greqinë, për realizimin e marrëveshjeve të rëndësishme me Greqinë, për partneritetin e ngushtë me Greqinë, për shkëmbime politike, ekonomike, sociale, luftë kundër krimit, terrorizmit e tjera me Greqinë, që do të bëjnë padyshim që marrëdhëniet tona me Greqinë të arrijnë ato nivele që kanë qenë dhe të tekalojnë dhe më tej atë. Pra, unë nga kjo vizitë aktuarisht nuk pres në një gjë konkrete, sepse kjo është një qeveri tashmë e mbaruar, qeverinike, e cila pasi shkatroi tash 30% të marrëdhënies nuk mund t'i rregulloj për 6 muaj të fundit. Është kishanake ta mendosh ti. Por e konsoi një vizitë të rëndësishme, një mesazh të rëndësishëm nga pala greke, e cila po përgatit tashmë terrenin e një misie më të ngushtë, të fortë me qeverinë që do vi
të demokratike mbas zgjedhjet e 25 prillit. Në anë tjetër, unë do të them edhe diçka. Greqia asnjëherë nuk ka qenë pengesë procesit tonë të integrimit. Edhe në momentin që kemi pasur në mos marrëveshje me Greqinë, edhe probleme me Greqinë, unë kam qenë ministër i jashtëm, kam kaluar dhe të tilla momente, por asnjëherë Greqia nuk ka qenë pengesë në procesin e integrimit të Shqipërisë. Duhet të jemi të qartë. Greqia padyshim është përpjekur të zgjidhë të marrëveshje, të mos marrëveshje mund të kemi pasur, ne jemi përpjekur të zgjidhë mos marrëveshjet, por asnjëherë nuk ka përdorur kartën e integrimit, qoftë në Bashkimin Evropian, qoftë në NATO, si një pengesë për të bërë presion në zgjidhjen e problemeve përkundërsi. Greqia po çikosh qartësisht që në vitin 91 ka qenë në qeveria e Mitsotakis së të vjetër në atë periudhë, ka qenë një mbështetje e madhe procesit tonë demokratike. Ka qenë një proces e madhe për zhvillim integrimit tonë evropian më tej mbas 92-shit tutje. Ka qenë një mbështetje e madhe në liberalizimin e vizave. Ka qenë një mbështetje e madhe në integrimin të hyrjen tonë në NATO. Dhe pra, unë edhe jemi të bindur që ashtu do të vazhdoj të jetë, sepse e kupton rëndësinë e madhe globale, strategjike, afatgjatë të marrëdhënieve të integrimit të Shqipërisë për stabilitetin e rajonit, por edhe për të mirën e Greqisë. Dhe padyshim unë jam i bindur që pavarësisht nga përpjekjet destruktive të Ramës që bëri për arsye nga më të ndryshme, shumë arsye, ta dini, nuk është kaq e thjeshtë, shumë e komplikuar çështja. Unë jam i bindur se qeveria greke nuk bie në këtë kurs, nuk bie në këtë gjëra, por përkundër shikon me një vizion afatgjatë këto gjëra dhe jeni të bindur që kjo këto marrëdhënie do gjejnë bashkëpunim të ngushtë mbas 25 prillit midis qeverisë së re demokratike tonë dhe qeverisë së qendrës së djathtë të Kompromisit Mitsotakis. Zotisheu, Athina zyrtare ka qenë vazhdimisht vokale për çështjen e pronave të minoritetit grek në Shqipëri. Nga ana tjetër, qeveria shqiptare ka patur presionin për të qenë më vokale për pronat e popullsisë çame në Greqi, ndonë se diçka e tillë. Sipas një pjesë të analistëve nuk ka ndodhur ai sa duhet. Opozita e Bashkuar me nkrye Partinë Demokratike ka në koalicionin e saj dy parti që duket se kanë një farë ndasish në qëndrime. Kanë fjalën për PDU-n dhe PBDN-n. Cili është qëndrimi opozitës shqiptare në raport me këto çështje? Do të nis këtë nga pjesa e minoritetit që përmendët. Unë kam qenë antar i Shqipërisë Evropës, dhe aty u ngrit çështja e cënimit të të drejtave të pronave të minoritetit grek në Bregdetin shqiptar. Dhe unë thash po, është vërtet. Kjo qeveri po cënon pronat, po jo vetëm minoritetit grek në Bregdetin shqiptar, por të gjithë qytetarëve që janë në Bregdet. Pavarësisht në janë minoritet grek me origjinë greke apo janë shqiptar me nacionalitet shqiptar. Pra, kjo qeveri tash e kemi thënë qartësisht, pra, por ju s'kishte prapavi etnike veprimi. Ka pas thjesht një prabavi korruptive, oligarkësh, për të shkatruar pronarët e vërtet të Bregdetit dhe për t'ja kaluar atë zonë pasaj në dorë oligarkëve dhe korrupsionit. Kjo ka, ai ka qenë dhe është akoma në fuqi, se ai vendim qeverie dhe ai ligjës akoma, kryesisht në kundërshtim me drejtat e njerëzit, po jo vetëm të minoritetit. Edhe të qytetarëve shqiptarë, me origjinë shqiptare që janë atje, të gjithëve që janë atje, edhe çambëve që janë atje, të gjithëve që banojnë atje, absolutisht sepse bien desh, sepse tjetërson pronën. Tjetërson pronën në kundërshtim me drejtat universale të njerëzit. Dhe absolutisht unë kam kërkuar nga qeveria nga delegacioni grek të luftojmë së bashku kundërsa padrejësive që po bëhet të gjithë qytetarëve që janë në Bregdet, me origjinë shqiptare, me origjinë greke, çdo që janë atje, absolutisht sepse është një gjë që bien desh me principet e demokratisë, drejtat universale të njerëzit dhe drejtat e pronës. Kjo është e vërteta. Dhe kështu vepru aty dhe kështu po veprot akoma atje. Të bindur që qeveria jonë e ardhshme do t'i korrigjojë këto gjëra duke vendosur absolutisht drejtën e pronës për të gjithë që jetojnë në atë zonë. Minoritet qytetar e origjinë greke, shqiptar, a kushdo tjetër që shqiptar si nacionalitet, jo si nëse janë të gjithë nëse janë shqiptar, kushdo që jeton në atë zonë kanë të drejtat e njëjta për të gëzuar të drejtën e pronës sipas ligjeve demokratike dhe jo sipas ligjeve jo demokratike që ka implementuar kjo rilindje dhe kërkon të implementojë kjo rilindje për arsye korruptive. Ndërkohë çfarë ndodh për te kufirit, a do të shtrohet çështja çame dhe nëse po në çfarë mënyre? Nëse çështja çame ose më mirë të themi çështja e pronave dhe drejtave të qytetarëve shqiptar që kanë jetuar në origjinë çame, që kanë jetuar në atë zonë, është shtruar dhe është qartësisht shtruar që në traktatin e Misisë midis Greqisë dhe Shqipërisë në 96. Që është traktati dhe dokumenti më i rëndësishëm
në shkruar midis dy vendeve tona, i cili hap rrugë zgjidhjes në bazë legale dhe ligjore, në përputhje me legjislacionin grek dhe ndërkombëtar, të kësaj çështje që ka ngelur e zvaritur. Acarimi i marrëdhënieve me Greqinë në të qëllimshme nga Rama, padyshim pengonte këtë çështje. Padyshim bllokonte çështjen të zgjidhje çështje pronave të qytetarëve. Unë jam i bindur se neve do përpiqemi absolutisht në përputhje të plotë me parimin ndërkombëtar të drejtës të zgjidhim ne këtë çështje dhe në përputhje të plotë me traktatin e Misisë së vitit 96 midis Shqipërisë dhe Greqisë, i cili akoma nuk është aprovuar, pra si tillë që ndonë akoma në fuqi, sepse askush nuk guxon ta aprovojë, është një marrëveshje, është një traktat i rëndësishëm të veçantë, dhe është baza për zgjidhjen e problemeve, qoftë probleme të pronave të qytetarëve të ndërsjellë, qoftë qytetarëve grek që janë në Shqipëri, qoftë qytetarëve me origjinë shqiptare që kanë qenë në Greqi, që kanë qenë në Greqi dhe janë cënuar pronat e tyre. Pra, unë mendoj se mbi këtë bazë planifikon PD-ja të bëjë hapa konkret në këtë drejtim, në rast se do të vinë pushtet? Ja, PD-ja ka hapa, ka një program të qartë për zgjidhjen e çdo çështje që cënon të drejtat e njerëzit. Ka një program të qartë për mbrojtjen e të drejtave të qytetarëve shqiptar, por dhe të qytetarëve të huaj, të cilat kanë të drejtën në territorin shqiptar. Kjo është një drejtë universale që duhet respektuar dhe të jeni të bindur që kjo të respektohet deri në fund. E qartë, zotë Shehu, kam dhe i pyetje të fundit, përmendet vazhdimisht ligji i luftës. Mendon se duhet abroguar, është një relike e pavlerë, sikurse shprehen disa ekspertë të drejtës ndërkombëtare, apo është problem që duhet zgjidhur? Se unë e dëgjova të ngrihet me forcë nga kjo qeveri vite për ca vite përpara. Thjesht për të thënë se po merret me diçka, do të them se po merret me një kufom. Me një kufom të varrosur, e cila është hedhur në erë disa herë, qoftë për edhe në kohën e komunizmit, me marrëveshjet dhe me memorandumet e hershme, qoftë dhe përfundimisht ka marrë fund me traktatin e Misisë Shqipëri-Greqi në shuar të jashtëm. Ne jemi antarë të NATO-s të dy palët, Greqia e ka miratuar ratifikuar në parlamentin e saj, ne kemi një tratat misie me Greqinë, ne jemi në rrugën e integrimit europian, Greqia e ka miratuar qarsisë në parlamentin e saj, pra teorikisht nuk mund të flitet për ligj lufte midis, praktikisht nuk mund të flitet për ligj lufte midis Shqipërisë e Greqisë. Në qoftë se qarqet caktuara në Greqi mbajnë një fashikull të tillë ndën tavolinë, ajo është problemi i tyre, nuk është problemi jon. Ata duhet ta grisin dhe të hedhin në plera ato fashikun që ose i kanë, sepse realisht nuk ekson asin gjë e tillë. Pra, ai nuk është një problem, nuk kemi pse ne ta konsiderojmë, që kemi një sukses. Por, përse eziton një pjesë e politikanëve në Greqi të advokoj prosh fuqizimin, në rrasë nuk i gjenë asë gjë, po e them, me zhargon. Si në Shqipëri, ka dhe qarqe ekstremiste, ka dhe qarqe që ka një optik tjetër, por, ky ligj nuk ekziston në marrëdhëniet tona, nuk cënon marrëdhëniet tona, nuk prek marrëdhëniet tona. Bile po ju them në një tjetër, ky ligj nuk ka të bëjë as pak, mos dëgjoni gënjeshtrat e rilindjes që tha pak më parë do ki dorë pastaj. As me çështjen e pronësisë së qytetarëve çam që kanë qenë në Greqi, nuk ka të bëjë fare ky ligj me këtë gjë. Ka të bëjë me disa gjëra të tjera. Pra, në qoftë absolutisht nëse një fashikull i tij ekziston në qytetar natin, ata duhet ta djegin. Por për ne ky ligj nuk ekziston më. Nuk ka asnjë vlerë, ne kemi me Greqinë traktatin e Misisë, ne jemi në NATO së bashku, ne jemi në rrugën e integrimit evropian ku Greqia ka dhënë një kontribut të shkurt të fortë në këtë drejtim. Pra realisht, unë them nuk mos merremi me kufoma, mos merremi me skelete, por të merremi me gjendja me element konkret dhe mos përdorim skeletet për të konsideruar vazhdimisht si flamur fitore nesër, duke thënë se hoqëm kur to nuk kanë asnjë vlerë. E qërë, zëtë Shehu, unë falenderoj dhe njerë për bisedën. Falenderit juve.